Gjudistja numër 1 në bot, Majlinda Kelmendi, e ka shkruar emrin e saj në histori të sportit kosovar, duke u stolisur me medalje të artë në lojrat olimpike që po zhvillohen në Brazil. Urime e falënderime për emocionet e dhuruara e fjalë të mëdha, Majlinda morri pothuajse nga të gjithë.